Që zoti Krasniqi nuk ishte ndonjë person i rëndësishëm në OÇK, apo jo? Përgjigje. Jo. Por po të kisha që në dieni të kësaj gjë do kisha thënë që është një ide e keqe. Ne e dinim që Adem Demaçi ishte kundër çdo negociate me serbët dhe ishte kundër çdo gjëje që nuk trajtonte çështjen e pavarësisë. Po. Këto janë mendime të babazuara, por në mungesë të informacioneve të tjera, atëherë po. Pyetje. Pra, kjo është përshtypja juaj nga sa keni parë që zoti Krasniqi nuk ishte ndonjë person i rëndësishëm në OÇK, apo jo? Përgjigje po. Kjo ishte përshtypja ime. Jo. Por po të kisha që në dieni të kësaj gjë do kisha thënë që është një ide e keqe. Jo çdo nismë e presidentit Milošević na raportohej, apo me thënë drejtën as seriozisht nuk e merrim të gjitha. Pra i planifikonte të merrte masa ndëshkimore shumë të repta nëse nuk bëhej diçka. Isha skeptik se një konferencë apo organizimi i konferencë mund të zgjidhte këtë çështje. Për më tepër isha skeptik dhe në fakt i lodhur nga ideja se Daytoni ishte modeli për të zgjidhur problemin e Kosovës, i cili mua më duke një konflikt, unë e gjykoja si një konflikt shumë ndryshe. Ne e dinim që Adem Demaçi ishte kundër çdo negociate me serbët dhe ishte kundër çdo gjëje që nuk trajtonte çështjen e pavarësisë. Pra, kur ekzistonin problematika serioze të rënda, ne supozonim që është Demaçi pas këtyre